Opozita kërkoi thirrjen e një seancë dëgjimore të ministrit të punëve të jashtme të Shqipërisë Edmond Panariti për të raportuar mbi përmbajtjen e memos dërguar nga ambasadat e Shteteve të Bashkuara mbi nacionalizmin e tepruar shfaqur muajt e fundit. Ti lëm kohë ministrit rreth një javë që të gjej kohën, edhe të vitë në shpjegoj si që ndron realiteti. Dëgjuam që në media tha nuk ka memo, ndërkohë kur që media e ka bërë publike, madje kanë nxjerrë edhe tekstin e memos. Pas mbledhjes së Komisionit Parlamentar të Jashtëm, deputetja socialiste Arta Dade tha se retorika nacionaliste përdoret nga kryeministri për të prodhuar vota në zgjedhjet e 23 qershorit. Karta e nacionalizmit është një kartë e grisur tashmë, e vjetruar, dhe ne nuk mund t'i kthehemi skemave të 15 vjetëve të shkuara. Kryeministri i Shqipërisë, duke qenë i dështuar në qeverisjen e vendit, duke qenë i dështuar për t'i dhënë Shqipërisë dhe shqiptarëve atë çfarë ata prisnin edhe nga kjo majorancë, ishtë kthyer kartës së nacionalizmit ekstrem. Antari i Komisionit të Jashtëm, deputeti i FRD-s Gazmen Doketa, mendon se karta e nacionalizmit i shërben në këto momente qeverisë për të shmangur përballjen me problemet e vërteta ekonomike që po përjeton vendi. Kur kjo çështje trajtohet për përfitime elektorale, atëherë më së shumti kjo mënyrë trajtimi e dëmton këtë çështje, dëmton interesat e shqiptarëve, çështja e ekonomisë, çështja e korrupsionit, çështja e një shëndetësie që lëngon, e një arsimi i cili është tepër kaotik, duhet të jenë çështjet kryesore të debatit. Për të rrequr vëmendjen nga këto tema tepër të prekshme për jetën e përditshme qytetarëve shqiptar, ka filluar të përdoret së fundmi karta nacionaliste. Ministri i Jashtëm Panariti nuk e ka pranuar ekzistencën e memos së ambasadës së SBA-s për deklarata nacionaliste. Burime thonë se kjo është një përgjigje gjysmë diplomatike pasi shkresa është në tryezën e Panaritit dhe pse jo në formatin e komunikimit zyrtar, por konfidencial. Një ditë më parë nga Elbasani, kreu i partisë nga Vjen Panariti, kryetari i LSI-s Ilir Meta bëri thirrje për të ndaluar retorikat nacionaliste.